Përshëndetje telesikues të dashur. Jemi në rubrikën Ku janë ata tani? Një rubrikë dedikuar personazheve publik shqiptar të viteve 80-90 që era e fatit i çoi larg në përbot. Karriera e tyre, jeta familjare dhe vendi ku jetojnë do të jenë fokusi i kësaj rubrike. Kemi udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në New Jersey, ku jeton çifti i bashkëshortëve. Ajo mbretëresh e këngës popullore të Shqipërisë mesme, Merita Halili, dhe ai instrumentist virtuoz, Raif Hyseni. Ju ftoj ta ndjekim këtë rubrikë së bashku. Shikim të këndshëm. Mirë se erdhe, banë këtë, shëshën shë nga erdhe. Mirë se erdhe, mirë jemi shumë. Shpinë e bathini, shumë të bogur. Raif, si ka qenë kjo vepër juve? Vera ka qenë shumë e nxehtë për neve, sepse s'pa të mundësi me shku asë Shqipëri, asë Kosovë. Po, se erdhe, po, për ne erdhe unë. Po, shëshën, nga më bëtë shefi, je. Dhe mirë ka qenë Vera, du me thonë, e ngrothë shumë, kuptohet. Aktivitete, sa kemi fillu disa aktivitete të ndryshme dhe shumicën e kohës e kemi kalu zbashku me Meritën, me fëmijët, do të thonë edhe juve gjatë festinës së verës, domos në muaj ngusht, ju e keni shpartalluar dhe pjesën e revistave, ja këto e kam. Pse jeni kaq modesti juve? Ja ku është. Start Illustrated është një nga revistat më të njohura që shpërndahet mbi në 100 vende të botës. Dhe këtu në kopertinë është çifti mirë njohur, Raif Hyseni dhe Merita Halili. Çfarë do thotë kjo për juve? Po, unë mendoj që kjo është një vlerësim shumë i madh që na ka mbajë jo vetëm neve, po të gjithë shqiptarëve, se sa di unë jemi shqiptarët e parë që jemi në faqet e parë të kësaj reviste. Si të duk, kur një revistë ndërkombëtare të pyet pikërisht për kontributin tënd që ti bën në një vend të huaj? Nuk është herë e parë që kemi dalë në këto intervista, kemi qënë tek Star Ledger, tek New York Times, disa herë. Po që rejini nuk shumë, më vetëm prodhë një tërkohës. Dashuria për Adhem, për njerëzit tanë, për shqiptarë, dashuria për artin muzikor shqiptarë, dashuria që ta promovojmë sa ma te për troje tona, si Shqipnin, Kosovën, dhe gjithë trojet ku jetojnë sot shqiptarët në Balkan. Në fakt, kjo është edhe një barë shumë e madhe, që edhe një përgjësi shumë e madhe, për falja saj që unë jam prej Kosovës, Merita është prej Shqipërisë, dhe i kemi bashku të dyja forcat më të mira që mund të ekzistojnë, dhe pa dyshim suksesi është prezent. E disa më cudit, më shumë e juve më cudit, më te për në kuptim të mirë. Ju, jo vetëm që jeni sukses shumë në jetën private, po ju shkëllqenja dhe në jetën artistike, se thonë që kur jemi në jetën private, mund edhe të
Mos kërqesh, si është përzitur akoma? Jeta artistike? Po, jo, jeta me njëri tjetër. Po, jeta. Nuk na është mërzitur, sepse vërtet... Përbëzohen edhe. Ishte që në fillim ka qënë gjithmonë një gjë e sinqertë, një dashuri e sinqertë, dhe kjo ka trashëguar dhe më vonë fëmijët tanë edhe lumturinë tanë. Merita, para dy vitesh, ti ke bërë dy net koncert në Pallën e Kongreseve që u mbush plotë për plotë, madje nata dy nuk ishte parashikuar, edhe u bë, edhe shkëlqeu. Me çfarë ndjesi erdhe këtu? Në Shqipëri mbushesh me çdo lloj emocioni që ke, se duhet jemi të sinqertë, atje u bëra këngëtare, atje i nisa fillimet e para dhe sikur tamam ajo mbushesh mirë me emocion, me dashuri ndaj atij spektatorit mrekullueshëm. Recitali ishte mjaft i suksesshëm dhe me ansamblin e këngës. Me ansamblin e këngës, po. Një pjesë e teatrit të operës nga Arti. Aty ku ti ke punuar për shumë vite? Po, është e vërtet. Kush kërcen në planin? Kush kërcen në planin? Nusja me gjithëndrin. Nusja me gjithëndrin. Lujma me lujma bilin. Lujma lujma bilin. Fala la qemerin. Fala la qemerin. Janë të gjithë shokët e mi, shoqet e mi janë që më shoqëruan si të baletit edhe të korit. Kur do të them, kur ishte lidhave tani që rikthehesh mbas disa vitesh apo ndonë me ta ndryshojnë raportet mes jush? Asnjëherë, më shumë forcojnë bile unë. Kjo ka qenë karakteristike që ne e donim njëri tjetrin jashtëzakonisht dhe nuk është që i jepnim mbrojtje, po gjithmonë donim ta mbronim njëri tjetrin nga çdo lloj gjëje. Ta uronim me gjithë zemër. Gëzimi im ishte gëzimi atyre dhe gëzimi atyre ishte gjithmonë gëzimi i jonë, i përgjithshëm, se puna bëhet e përbashkët. Po, bëhet në... Nuk bëhet individuale, unë jam, po jemi të gjithë, bëhet e përbashkët. Kjo e përbashkët ka qenë edhe në Mars, në shkurt Mars, ju keni bërë një koncert recital, sepse tashmë dije që për 8 vitesh ju keni hapur dhe katedrën e këngës shqipe në Montclair University, që është disa 2-3 kilometra nga këtu nga shtëpia. Po, 5 minuta. 5 minuta, po, ma tregove. Dhe ishte një gjë shumë interesante, pash një pasazh që po e ndjekin vetë shikuesit në këto momente. Është një koncert që ka këngë prej Shqipërisë të Mesme, këngë prej Kosovës, këngë prej Tetovës, prej Maqedonisë, gjithashtu edhe prej Jugut. Dhe për këngët kujdeset me Rita, kuptohet gjithmonë neve... Jezysha, ti Jezysha. Zysha, profesoresha me Rita. Jezysha rep tje, po... Jezysha rep? Jo, shumë e dashur. Salutisht, ja. Po s'bëhet kënga me rep të si, bëhet, ja. Kura të rëndë të e gërë. Janë të budë. Jemi shumë të budë, jemi tolerantë. Tolerantë, po. Po edhe, tam që, okej, këtë kësaj adhe ta... Tu amësën këngën... Umbushmali. Edhe pasi punoj me Rita me korin edhe me muzikantët, jam mësoj melodinë edhe polifoninë edhe unë i thashë në të gjoni. Tash kjo këngë është shqiptare, kuptohet se gjitha janë shqiptare. Mirë po, unë kam dëshirë që nga shpirti juj, nga origjina juj, ose nga stilit që juve e pëlqenim mas shumëti, në kuadrë të asaj polifonie, ne do majmë ritëm, nuk e kënduar shumë. A do të modernizoje pak? Po, më dëmizim, pa tjetër. Ishte një eksperimenti. Ishte krejt diqka e veçantë, sa që edhe trupi më shqetet edhe tani, sepse ata këndonin qumbo shmali me improvizim gospel ose jazz, ose ashtu si spirisit një dhe ju, po. Qumbo shmali, qumbo shmali, qumbo shmali, Në 95-ën, kur Aifi dhe Merita erdhën në Amerikë, dhe kur unë njohëva njësirë gjithë kërë Ariteve, ju keni ndetur këmë për mdikëm dhe të gjitha këto kanë ardhë kështu? Ja, së bëjse. Këmë pasë për qësi, si erdi Aifi edhe Merita?
në Amerikë edhe gjetëm forcën që ta mbanin gjallë profesionin e tyre pa kalu në një deg tjetër. Është pyetje me shumë emocion, domethënë se kthehemi në 95-ën, çdo fillim është i vështirë, vetëm kush gënjen, kush don me rrejt. Dhe pra, Amerika ka të shkëlqimin, por pasi ti vjen jeton këtu, nuk e ka më shkëlqim. Nëse ti nuk punon. Po, natyrisht, sepse nëse ti nuk punon edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, çfarë rezultati pret? Jo, se kujtoj një njerëzit që në Amerikë çdo gjë lekët vinë vetë. No, jo. Ne sot ne vetë kemi marr lek të dhuruar. Pa derdhur djersë ose pa punuar me shumë mund. Me shumë mund. Raifi e tha shumë mirë, fillimet kanë qenë shumë të vështira. Forca që gjete ishi pasioni që doni muzikën. E dyta, komuniteti këtu shqiptar është shumë mirë organizuar dhe mund të them një nga komunitetet më të mira që ekziston. Edhe vërtet i falenderoj sepse janë shumë të organizuar edhe janë shumë adhetar. Aq më tepër na donin, na respektonin dhe na kanë suportuar vazhdimisht. Kishë në një moment që në shpinë e darkë, i thohet i Raifit, mërë burë, bom gabim që erdhe në këtu? Po, ka ndodhë. Ka ndodhur. Ka ndodhur, unë e majnë menë shumë mirë, muajnë e parë të vitit 1995, ka të qenë shtator një, zakonisht pagesa për telefona, për korentin e këto, bëhatë në fund mujtë, si zdo kënë tjetër. E mujnë e parë më ka ardhë me një të tore, majnë menë shumë mirë, se ka ardhë pagesa për telefonë, kërë e kumë pa $1,000 për një mujë, të është më s'ka ndodhë, adhë në ndje gabim. Ti si pa pushi me Shqipërinë? Me Shqipërinë, Meritë, edhe më thanë sepse ishte shumë e fështirë për ta, por shumë e fështirë, ma e fështirë ka qenë për Meritën, se unë isha mësu. E ndjeja mungesën, këtu nuk isha shoqërinë time, nuk isha asë njeri, në Shqipëri isha mësuar vetëm me familjen, me shoqërinë. Po, po, ti në Shqipëri që të diva, hilën e televizor, njëzit e adhuronit, sigurisht, edhe më mungon, po, më mungon. Edhe kjo ishte ajo forca e mbrëmshme që unë kisha dëshirë që Merita mos ta ndjen veten, erdha në Amerikë dhe humba. Puna është ajo që të mban dhe unë i besoj shumë punës. Për mua, në qoftë se do mbaroj puna, njeriu nuk kam aktivitet, nuk kam më punë, ndjehet shumë i lodhur, ndjehet pa, nuk kam... Po Merita, po, në momentin që merresh me punë, ndonjëherë haron edhe për të rritur. Vajzat, si e ke talë në bandi që në ditën e kohë këndoje, studioje, por kujdeset edhe për vajzat? Kjo nuk kalon tek pjesa e punës, kjo kalon ke pjesa disiplinës që unë jam rritur. Dhe një nga pjesët e disiplinës si neve, si vajza që jemi rritur atje, që na kanë mësuar nëna tona, gjithë gratë shqiptare, nënat shqiptare, janë munduar të edukojnë fëmijët e tyre, për të qënë e aftë, për të rritur fëmit, për të qënë grua e denjë për familjen, dhe për mua ajo nuk e kam parë që është lodhje, unë e kam parë që qëfar do bëj për këto vajza. Nuk kam bërgjumin asë njëherë normal, kam bërë shumë sakrifica, jo një sakrific, shumë sakrifica që ato sot jenë shumë të lumëtur. Merita, si pa shkon hasudja? Pa shka shumë mirë. Jam duke skuq sheqerin tani. E bën si dikur në Shqipëri? Po, zakonisht hasudja bëhet e bardhë ose e kuqe. Po? Unë kam nga një herë e bëj me dy ngjyra, edhe të bardhë dhe të kuqe, po sot kam qef ta bëj të kuqe. Tani, si të vërdetën, a ta kërkon Raifi apo e bën vetë? Jo, e ka qef edhe Raifi, po e bëj dhe vetë, se si tiron se vdes për hasude. Po, qa gatime është atyra tradicionale, gatuan ti në shpinë tonë dhe që
Të gjitha, keni dëshirë të hanin në familje? Të gjitha, duke fillu që ke tave Kosit, Elbasanit, fërgesën e Tiranës, fërgesën verore me speca. Me speca, me gjizë, me gjizë, e kam qefa të shumë. Edhe me qikë shalqi? Fasulet, groshën. Shi? Po, shalqi. Edhe... Po tani, groshët të shëqironi me atë pastërman, apo e bëmë dhe pa mishë, varët si ta duam? Raifi ka qef me pastërman, sepse në Kosovë kanë bërë me pastërman, unë e kam qef shqeto vetëm këshu, safi, po. Mos përsu që e bëmë dhe pak të trashti dikur Tironësit. E do Raifi të tra, nuk e do të hollë bashkë. Zakonisht mama ime e bën tenchik edhe si në formën e supës kështu. Mirë po, kur e provova pastaj që edhe mama e Raifit e qante, bënte shumë të tra, më pëlqente. E ç'a bën Vjera? Vjera. Një Vjera mirë, i mëson nuses se si ta bëj një gatitë mirë. I mëson. Për ai që do ai që do ta mësoj e mëson, është e vërtetë, është e vërtetë. Kuzhina më pëlqen. Ja ku është kjo tavolinë? Kjo është tavolinë ngjënë, këtu ulemi të gjithë. Po, këtu ulemi të gjithë. Apo pëlqen. Kjo është shija juaj, domethënë. Shija jam. Shumë, domethënë ti nduket se ke më shumë dorë këto. Ka lënë Raifi dorë të lirë tek arredimi i tij. Ëh? Po, zakonisht burrat merren me gjëra të tjera. Ja, dhe që është këto se janë lame apo jo. Të lara i ke të gjitha. Ja, ke. As si diskutohet, isha thjesht që provokim. Të lara të gjitha. Shumë mirë. Domethënë kjo është pjesa e kunda bufes. Pa. Po ushqimet ku i mban ti, Merita? Ushqimet i mbaj këtu. Ku? Këtu, këtu janë ushqimet. Se ushqime është kjo? Këto është po, po që mund të interesante. Këto e quajnë pantry. Pantry, si shi. Po, pantry dhe kanë, si më thën, të gjitha. Pastaj të gjitha. Po. Në përgjithësi me drithat, orizin, kokërgjat e gjithë ato. Po, i ndaj ato edhe. Shi, të vendosë edhe në kavanoz. Kur themo ti që ti je, di, duke them kod, ja, duket. Kështu që mundohemi. Për këto kujdesesh vetë apo merr ndonjë punëtore ti? Ua, vetëm kështu që. Kush merr punëtore? Jo, thashë mos do të ajo shtëpi Merita dhe thashë mos do të kenë nevojë. Jo, jo, vetë. A ke besim besoj? Nuk më pëlqen dora as kërkujt, kam dorën durt e mia, sa ti e me durt. Shumë, mos më thuaj që i hyqë në mëngjes me themeli punë vetë. Po, me themel. Me themel, me të lara, me të shplara vetë. Është edhe një lloj palestre me të drejtën. Është exercise, po, këta. Merita, se pash këtu që komëshit i keni ngjitur. Po. Ndodhë në një përshumë kur bën një pjatë me asu, dëse me halë, dëse diska tjetë, ja e jem dhe komëshive, po, kënesi? Kur kam ardhë këtu, kam një komëshie aty, për balë, është Gjermane me origjin, ka ardhere. Ajo kur erdi, për mirë se ardhjen, më dhuroj një lule, po, edhe bëri një cake nga dora vetë. Nga dora vetë, po. Edhe që ka si shqiptarët ata? Si shqiptarët, zakonisht për mirë se ardhje. Për mirë se ardhje. Por edhe unë vazhdimisht kur bëj në një bukë shtëpie, ka shumë qef ajo bukën që bëj, se ne e bëjmë nga fillimi, kur bëj byrek. Byrekun e ka shumë qef. Me qa e bëjmë byrekun? Byrekun e bëjmë me spinach, me mish, të grirë. O Merita, po gocët i kemë suti të... Të gatuajnë? Të gatuajnë, të qerasin, të presin misht e këto, apo janë indiferente? Jo, jo, i kam mësuar, çdo gjë i kam mësuar nga fillimi. Jo, jo, nuk jam. Ju duken këta ditë të shqiptarëve për shkak të çerasin misht apo të gatuan këto? Ju duken pak të studishëm apo janë adoptuar? Po tani si ti mësosh edhe fëmijët, nuk ka ndonjë filozofi, ajo është respekt që ti i bën mysafirit që vjen. Po respekt i bën me Merita, apo puna është brez i ri, i duken si gjërat huaja këto. Këto duri thuj. Antitoksor. Mund që Raifi ke punë të shtëpisë? Më ndihmon, shumë. Sa bën Raifi? Mos thuaj se ne kanë thujt vërtetën se të ka marrë në shtëpi. Më ndihmon, me thënë drejtën, pazaret e këto i bëjmë bashkë me Raifin, sepse... A merr vesh? Raifi, po si. A, i kupton? Po, tashi ka kaq vite, tani u mësuam, do me thëmë bashkë, kemi bërë që në fillim, edhe tani as ka nevoj, qa duhet, kjo, edhe s'ka më nevoj. Shkon sa i mirë është kjo, se ma bënë më mirë se sa me dy lukë që e kene pas bënë Shqipëri, se s'kishin kjo lukë. Po s'kishin, po. O, Merita, e kujtonë kohën ku ke qenë në Shqipëri. E kujtonë. Kur mbarove licenë dhe filove duke dalë në 83 në televizion në këtë mbërëmet muzikore. Po, e mbaj mënë. Veshët si a bëja së kohë? Ka qenë shumë e vështirë për veshjet. Mbaj mënë, Merita, tek klipit dy lullën basmalit, ke pas një fund me kuadrat. Kur e ke basmar?
Ta them unë atë, mami sa kishte marrë rrogën edhe kishte marrë një copë. Edhe tha, "Ç'a do ta bësh këtë?" Po e bëj fundit thash me pala, sepse kishte dalë moda atyre fundit, mos di, mos. Jo, nuk ka problem, po. Kishte dalë moda e fundit me pala atyre. Edhe ishte në mod, të gjithë kisha bërë dhe një fustan të njëjtin, po prapë mami kuptoi, gjithë rroga i shkonte vetëm me atë. Ka pasur zese tani janë ngelën edhe. Ja. Atë e kam bërë dhe filmova dy lule mbasmali. Ku e ke xhiruar ti atë? Në Kruj, në Kruj, në Kalat Krujës aty. Ishte shumë ka ngelë në memoria ajo të gjithë. Dhe isha shumë e re atëherë. So, s'po i themi moshën, po gotë e re ke qenë. Ti gotë e re akoma. Çaja tani. Po. Gati. Vish në shpinë e Raifit dhe të Meritës dhe mos rrethosh në instrumentet muzikor nga tradicionale deri tek moderna, nuk ka se si të ndryshe. Apo jo Raif? Patjetër. Plisi në kokë edhe postiqja. Po. E keni bler këtu apo? Postiqjen e kemi, kjo është një prej kurbanëve që prejmë na çdo vit. Ah, që nga origjinale. Po, për Kurban Bajramin. Kjo bëhet me kryp, që të me kryp, po që të zbutet. Zbutet. Edhe nona ka prej kurbanin atje dhe nona jote. Po nona ime. Oh, sa mi ta ka sjell këtu për kujtim. Ma ka sjell po për kujtim, është origjinal, domethënë origjinale, nuk është kështu. Ë keni dhe Oxhakun, ky Oxhaku sa për sytë faqe kur themi në Tiranë apo edhe funksionon? Jo, jo, funksionon. Po me dru. Me dru, me dru. Dëgjoj, nuk ju mjafton kaldaja, po doni dhe Oxhakun. Po, bën ndaj gjë këto në Oxhak, gatuni apo thjesht vetëm dy. Oxhaku na ngroh, domethënë se dimrit bën shumë ftoft ndonjëherë. Po, shkon në minus 20 gradë në New Jersey. Mirë, po i përdorim me dru, jo me gaz, është origjinal. Po. Po qefin më të madhe kam unë për shumë. Gjatë, mos të vërtet me Rita se kur është me dru bëllë e qiktym. Jo, ka qef me Rita. Me qef? Unë e kam qef toft, në fakt, me Rita e ka qef ma shumë qef. Po unë e kam qef o këtë gjakmë sepse nga ndë një herë me Rita i pjek edhe kafe turke, ato në prushin e ke parasyshe e batë me e mirë. Si e pini kafe turke juve, të mes me paka? Varet për i disponibilit. Disponibilit? Dhe më thënë, kur zgjeni me njëri tjetit, e do i të ëmbël. Kur se di se ta kam bërë ty, ku ke kërku dorë në Meritës në Tiranë? Jo, nëse ku më kërku fare, unë e ku më grabi. Ke grabi? Instrumente, qiftelia, sharkia, sharkia, darja, kam edhe poshtët e instrumente. Po, e kështë mushtë të studion, po, në të drejta? Kjo instrumente tonët, komptare, mi popullore, folklorike, kemi edhe instrumente moderne, pa, me piano shi, e kipo. Ma mi popullarja kjo, apo moderne? Kështë tje pështë në darë? Këto kanë cilë të moderne. Dhe me thanë, unë e themë gjithmonë që muzika është gjuha një kombi. Pa. Të kalova, të rekale bina, asku nuk jeta, si mama shqi përina. Vajta kalova, të rekale bina, asku nuk jeta, si mama shqi Thank you.
rini që u darë njërë tjetë një vjenë. Afro, afro. Vjenë turë. Vjenë turë. Unë kam vatë. Turë dhe vatë mas sa vite dhe martesë këtë njëve. Njo, për mësafir, respekt. E këtë, sa vite martesë këtë? Neve kemi sa po 30 vjetë martesë. 30 vjetë. Ka qenë vatë në kështu, apo dhe malore? Oh. Malore, shore. Grom pa grom. O si këni mundu që të shëshon të dole, një eksperienca juaj, a ja vjetë martesa? Ja vlen, ja vlen. Martesa ja vlen, por gjithse cili e zgjidh vet jetën e tij. Po pse keni zgjidh juve? Është edhe një fjalë tjetër që thonë, më mirë është më martu se sa më vdek. Mund t'ja thoni një njeri që s'ka më një shërdoj. Dalla. Është, është shako. Isni që në darkë të shtojnë të gjithë dhe pasaj të filloj i darka? Është vërtet, përveç se orareve të ndryshme që kanë, por në përgjithsi, neve ulemi të gjithë në tavolin, Raifi kuptohet i pyet të gjithë me rallë si kalove sot, qa vështirësi e kishe, qa s'kishe problemet që diskutohen, dhe fmit duke u rritur nga këto prinder, rritën me këtë loj environmenti ose pa, këtë ambient, dhe ajo e bën, e shikojnë edhe vajzat, pa. E shikojnë që që kanë thënë ke neve molla, bie nën mollë. Do rritën edhe ato, do t'a kuptojnë që kjo është tradita atyre. Pastaj, ne nuk i imponohemi. Sigur, e jene i linit lirë. Do me thënë ata të shikojnë çdo gjë dhe për sëri prap do vinë tek bazat, tek familjet. Zakonisht unë si nën, kam për detyrë t'i nxjerr në jetë vajzat të shkolluara. Për mua, suksesi më i madh është që këto të bëhen të afta dhe të pambarura për veten e tyre me shkollë. Ose me një kuptim me të buta apo pak me të egra. Si keni? Unë them me të buta dhe me logjik. Edhe me durim. Edhe me durim, edhe me durim. Po normal neve kemi qenë moshën e tyre. Faktikisht kur kam qenë 18 vjeçar. Ne ti kuptojmë edhe moshën se faktikisht e madhja është e madhe dhe ka tjetër pjekuri. E dyta ka tjetër pjekuri dhe e treta duhet të shikosh. Por çdo gjenerat kam kuptuar tani, çdo gjenerat pas ka vështirësinë e vet. Nuk janë të gjitha njësoj. Është më tepër që sepse para janë në një diferencë prej 7 vitesh secila. Edhe kjo e ka bërë më të vështirë për neve, e sidomos për Meritën, sepse nuk ishte e njëjtë sikur e para, bile vajza e madhe ka qenë sikur me qenë mamaja e dytë. E rasti që është gjithë dominant për goca, ka rasti që shqetësoheni, që shqetësohemi shumë. Çdo prind tjetër, çdo prind tjetër shqetësohet për fëmijët e tij. Nuk është e lehtë. Për filloi fillon zanoje, për filloi shkurre, dile prej ujit o mos dal shkurre, fëllon zë, fëllon zë, fëllon zë, fëllon zë. Rejk, qaj bërë e Meritës ti të rritë në linjë, dhe i dhurat? Oaa, dhurat, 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 këtë e kam pas nga vjera, dhurat, për ditë lindje. Po nuk thonë këtë që në Kosovës peshanë. Ha? Përshojnë mirë për një. Da i pika që e shumë florinë, këto... Pash më tema për të djersuar dhe për... Më shumë ka qef të blej këshu peshjeshe florip, se sa të themi çanta, pustane, gjëra këshu jo, më shumë ka... Florili, shkon të florili. Yeah.
Jemi zhvendosur te këndi i kuzhinës dhe na pret Reja. Reja. E vogla, duke shumë mirë. Faleminderit. Pse nuk del shpesh në ekran? Sepse unë kam qef me bo punët e mija. Pjesa e muzikës po thua? Po, muzikës. Kam sa projekte që halasi kam mbaruar edhe... Ti kryon tërkos me thënë mami dhe babi, tërkos vetëm kryon, futash në të dhomën të tënë dhe... Po, jam perfekcionist. Dëgjo, ke ku një gja. Dëgjo, jo vetëm nga mami, babi, vetëm mami. I hodha një sy shpirë sënë, po, nuk pash një shime poshë. Dhe kushe bëri unë. Mora vesh që të fillasht edhe shkollën për muzikë. Po. Mo në fund doli një një me muzikë. Dhe që ta të thush vërtetat. E njëse me dëshirë, apo të mami edhe babi? Jo, komplet dëshirë. Ok, super. S'kam pasion shumë tjetër përveç muzikës. Do t'i ngjash mami apo babi? Të dyja. Të dyja. Zërin, shqyqyri kam gja mamit. Mamit, ha? Edhe jam bo muzikant edhe si babi. Si, si. Kam shumë ko praktikuar më shumë. Po, Reja të përqen Tirana mi? Po. Shumë? Po këto zakonet e Tiranësve? Jam e përfshirë me traditat shqiptare. Po, edhe të Tiranës, edhe të Kosovës. Po, të dyja. Ajo flija Kosovës, përqen? Asë nuk kam fjallë me shpegu sa e mirë është. Po, kur do thonë njëse për shumë që ti e goca meritës edhe Raipit, si ndjehe është ti? Unë ndjehem si kur kardë një fatë të madhe, janë sigur mbrapa me edhe me japin... Sigurin për shtetje? Sigurin për shtetje, po. Sa krenare dhe ti është për prindit e to? Lucky you, lumti. Yes. Një duhet të fitë për të gjithë juve. Thank you.
jasaman, moj lule verde, jasaman, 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 moj lule verde. Yasaman, moj lule verde. Gjesh më dit jam, unë dhe moj, tit më dit jeti. Gjesh më dit jam, unë dhe moj, tit më dit jeti. Dashurona të dy bashk, kyse jena fi. Aman, dashurona të dy bashk, kyse jena fi. Dashnia, jo të moj, që pata me ty. Nga dashnia, jo të moj, që pata me ty. Të mora të vogël moj, u rritëm të dy. Aman, të mora të vogël moj, u rritëm të dy. Për mikritjen, që më hapët dere në shpis në New Jersey, edhe ju ashtë në të mërtë mira. Në gëzime, mirash, sa herë të vish në Amerikë, të vish në urdërash. Mirë të pashim, Plot knajsin do që më jetën dhe karjerën e pandër prejër të ambasadorëve të muzikës shqiptare, Merita Halili dhe Raif Hyseni. Shikim të këndshëm të programit në vijim. Publicitetë.